Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Të nderuar shikues të televizionit Koha, jemi këtu me programin e titulluar Mesazhe Ramazani 2025, program ky i cili organizohet nga Myftinia Tetov. Sot në emisionin ton kemi teologen Hafize Sara Sadiki, studente e vitit të 4 në Fakultetin e Shkencave Islame Shkup. Do të flasim për një çështje shumë të nevojshme për besimtarët gjatë këtij muaji të bekuar. Bëhet fjalë për faljen, gjithsesi për temën Gjithçka e Ramazanit të çon në falje, magfire. E nderuar, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Si fillim, a mund të përmendni se çfarë është muaji i Ramazanit dhe cilët janë mirësitë që sjell ky muaj? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut, salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhammedin a.s., mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe mbi të gjithë ata dhe ne që ndjekim rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Së pari falenderoj Allahun që gjendemi këtu sot dhe së dyti ju falenderoj juve që më përzgjodhët mua për të bashkëbiseduar në lidhje me këtë temë. Shpresoj që me këtë temë të jem sa më e qartë për shikuesit. Një prej mirësive më të mëdha të cilën Allahu e ka përgatitur enkas për ne besimtarët është muaji i shenjtë i Ramazanit. Ramazani vjen dhe disi neve na largon nga pasionet, nga epshet dhe nga lakmit tona. Vjen Ramazani dhe disi i zgjon të pakujdesshmit, i kthjell mendjet, na shëron shpirtin ton nga mëkatet dhe na shëron trupin ton gjithashtu. Andaj urime për të gjithë mikpritësit e këtij muaji. Përpara se të kyçemi në temë, ja vlen të cekim ajetin kuranor ku Allahu thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, me të vërtetë u është bë obligim agjerimi ashtu si është bë obligim edhe për ata të cilët ishin para jush, kështu që të jeni të devotshëm. Në lidhje me këtë ajet, Allahu ka dashur të na nxjerrë në pas se sa mirësi ka agjerimi, prandaj është bë obligim edhe për popujt të cilët ishin para nesh. Vetë Muhamedi a.s. muajin e shenjtë të Ramazanit e ka ndarë në 3 pjesë. 10 ditëshin e parë e ka quajtur si rahme, apo ewwelur rahme, 10 ditësh në të cilin ne arrim të mëshirohemi nga ana e Allahut. Muhamedi a.s. në një hadith thot: ai i cili nuk mëshiron ata që gjenden në tokë, nuk do të mëshirohet nga ai i cili është në qiell. Nga kjo ne kuptojmë se ne nuk do të mëshirohemi nga ana e Allahut nëse nuk kultivojmë mëshirë në zemrat tona. Vjen Ramazani dhe disi na edukon neve. 10 ditëshi i parë i Ramazanit na edukon, na mëson neve se si të mëshirojmë njëri tjetrin, si të falim njëri tjetrin, si të afrohemi më shumë njëri tjetrit. Dhe disi me këtë ne i largohemi smirës, inatit, xhelozisë, mendimeve negative. Dhe në këtë rast sigurisht se fitojmë edhe mëshirën e Allahut. Andaj ja vlen që të shërbehemi me 10 ditëshin e parë të Ramazanit, i cili është mëshirë, rahmet, është falje dhe magfiret për të gjithë ne besimtarët. Sa i përket 10 ditëshit të mesëm apo të dytë, Muhamedi a.s. këtë e ka quajtur si falje të gabimeve. Allahu me të vërtet u ka premtuar falje të gjithë atyre që falin. Në lidhje me rastin kur munafikët shpifën për gruan e Muhamedit a.s. Aishën radiallahu anha, Allahu zbriti ajetin kuranor ku thot: Bismillahirrahmanirrahim. Walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. E falni ata e mos u ameni për të keq. A në të vërtet nuk doni që të jeni të falur edhe nga ana e Allahut? Vërtet Allahu është falës e mëshirues. Nga kjo nën kuptojmë se i gjithë Ramazani është falje. E në këtë muaj të shenjtë ne duhet që sa më shumë të kërkojmë falje Allahut. Duhet që sa më shumë të bëjmë istikfar, që nga ky muaj e nga ky 10 ditësh i mesëm të dalim me sa më pak mëkate. Në një ajet tjetër Allahu thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha faman 'afa fa aslaha fajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbuz zalimin. Shpërblimi i të keqes është i njëjtë me të keqen, por ai i cili fal dhe pajton, padyshim se ka shpërblimin e Allahut. Me të vërtet Allahu nuk i do të padrejtit. Muhamedi a.s. në një hadith thot:
Ai i cili agjeron muajin e Ramazanit me besim të plot, ai me të vërtet do të arrijë shpërblimin e Allahut dhe do t'i falen mëkatet. Andaj nga kjo ne kuptojmë se agjerimi i muajit të Ramazanit me të vërtet është falje, është magfiret për të gjithë neve. Ja vlen të potencojmë edhe 10 ditëshin e fundit të Ramazanit, 10 ditësh të cilën Muhamedi a.s. e ka cilësuar si mburoj nga zjarri i xhehenemit. Në qoftë se një besimtar agjeron vetëm një ditë, ai do të mbrohet nga zjarri i xhehenemit për 70 vite. Por vallë të pyesin veten se si është për ata besimtar cilët e agjerojnë tërë muajin e Ramazanit. A nuk është me të vërtet, a nuk janë këto 10 ditët e fundit të Ramazanit falje e magfiret për të gjithë neve besimtarve? Muhamedi a.s. disi në këto ditë të fundit angazhohej ende më shumë. Angazhohej me ibadet, angazhohej me namaz, me dhikr, me lexim të Kur'anit e me shumë ibadet e tjera. Andaj, edhe pse ne kalojmë 2 pjesë të para, 10 ditëshin e parë, po ashtu edhe 10 ditëshin e dytë të Ramazanit, disi ky 10 ditësh i fundit, disi ka më shumë vlerë. Ku vetë Muhamedi a.s. ka thënë: "O ju njerëz, po ju vjen muaji i bekuar, po ju vjen muaji i Ramazanit, në të gjendet një natë e cila është më e mirë se 1.000 muaj, e ai i cili privohet nga kjo natë, me të vërtet është i privuar." Andaj përpjekja dhe angazhimi i cili bëhet në këto ditë të fundit me të vërtet ka vlerë. Paramendojeni se sa bereqet, se sa bekim i madh do të ishte për ne nëse ne falemi nga gabimet dhe mëkatet tona në natën e Kadrit. Allahu në surën Kadr thot: Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi lejletil Qadr. Nata e Kadrit është më e mirë se 1.000 muaj. Transmetohet nga Ebu Hurejra, Muhamedi a.s. ka thënë: ai i cili falet në natën e Kadrit me vetë llogari dhe besim të plot, ati me të vërtet do t'i falen mëkatet e mëparshme. Gjithashtu përcillet edhe nga Aisha radiallahu anha, e cila vetë ka pyetur Muhamedin a.s. se në qoftë se bekohem në natën e Kadrit, çfarë duhet të lutem? Atëherë Muhamedi a.s. ka thënë: thuaj, Allahumme inneka afuun tuhibbul affe fa'fu anni. O Zoti im, ti e falës e don faljen, më fal mua. Andaj, ja vlen të potencojmë se me të vërtet i gjithë muaji Ramazan, duke përfshirë 10 ditëshin e parë, 10 ditëshin e dytë apo të mesëm, po ashtu edhe 10 ditëshin e fundit, me të vërtet janë mëshirë, rahmet, falje, magfiret për të gjithë ne besimtarët. E nderuar, e kuptuam se ky muaj pas ka mirësi të mëdha, po cilët janë gjërat të cilat ne i bëjmë dhe mundohemi t'i shpeshtojmë gjatë këtij muaji të bekuar dhe që na çojnë në falje. Çdo një vepër e cila kryhet gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, çdo një vepër e mirë, padyshim se quhet adhurim, ibadet, po gjithashtu ka edhe shpërblim. Ky shpërblim herë dy fishohet, por edhe shumë fishohet. Në qoftë se besimtari ditën e Ramazanit e kalon me ibadet, me agjerim, natën sigurisht se e kalon me ibadet e tjera, siç janë namazi, leximi i Kur'anit, dhikri, sadakatul fitri. Ndër ato gjërat cilat ne i bëjmë dhe disi i shpeshtojmë ende më shumë në ditët e Ramazanit, në ditët e agjerimit, padyshim se është namazi. Njeriu si qenje është në rrezikshmëri të madhe me mëkatet. Për këtë shkak, namazi neve na është bë obligim edhe ditëve tjera, dhe jo vetëm gjatë Ramazanit. Namazi është një prej ibadeteve i cili me të vërtet na çon në falje, në magfiret nga ana e Allahut. Njeriu është qenje i cila është krijuar çdo herë në rrezikshmëri me mëkatet. Dhe për këtë shkak, neve na është bë obligim namazi edhe ditëve tjera dhe jo vetëm brenda Ramazanit. Namazi është ai ibadet i cili disi e mbron njeriu nga mëkatet. Dhe jo vetëm se e mbron atë, por disi namazi bashkë me ibadetin disi i forcon njeriu rezistencën e tij ndaj mëkatit dhe rezistencën e tij ndaj shejtanit. Mirë po, gjatë ditës së agjerimit, njeriu nuk i fal vetëm 5 kohrat e namazit, por e zbukuron dhe stolis ende më shumë këtë ditë me namazin e teravis. Vetë Muhamedi a.s. në një hadith ka thënë: Allahu urdhëroi juve me agjerim, ndërsa unë me sunnetin tim ju urdhërova juve me namazin e teravis, i cili është namaz nate, e ai i cili agjeron ditën dhe falet natën, padyshim se do t'i falen të gjitha mëkatet. Mirë po, ashtu si përmendëm namazin, edhe abdesi është ai i cili na çon në falje dhe në magfiret. Ashtu si thot Muhamedi a.s. se çdo pikë uji i cili bie nga gjymtyrët tona gjatë marrjes së abdesit na pastron neve nga mëkatet. Mirë po, ja vlen të potencojmë vetëm diçka.
Në qoftë se jemi prej besimtarve, cilët vrapojmë çdo herë për magfiretin e për faljen e Allahut, këto namaze, këto abdese nuk duhet të mbarojmë në ditën e Bajramit, por këto duhet të vazhdojnë edhe jashtë Ramazanit. Si ibadet tjetër, cilën njeriu e kryen dhe atë e çon në falje dhe në magfiret, padyshim se është leximi i Kur'anit. Leximi i Kur'anit disi ende më shumë shtohet në Ramazan, disi shtohet hatmet e Kur'anit, disi shtohen mbledhimet e njerëzve për të lexuar Kur'an. Dhe padyshim se ky ibadet krijon një lloj afërsie me robin dhe krijuesin. Nuk ka gjë dhe thënje më argumentuese për rëndësinë e leximit të Kur'anit gjatë Ramazanit sesa thënia e Ibn Abbasit, i cili thotë: Xhibrili vinte tek Muhamedi a.s. çdo natë prej natëve të Ramazanit dhe ja mësonte atij Kur'anin. Nga kjo përcillet dhe kjo thënie është shkak për pëlqyeshmërinë e shtimit të leximit të Kur'anit sa më shumë në ditët dhe në netët e Ramazanit. Gjithashtu Muhamedi a.s. ka thënë: çdo herë ku në një shtëpi të Allahut mblidhen njerëz për të lexuar Kur'an, padyshim se aty zbret mëshira, zbret prehja e Allahu i përmend ato tek më të afërmit e tij. Si ibadet tjetër i cili na çon në falje, padyshim se është edhe dhikri, përkujtimi i Allahut, përmendja e Allahut. Dhikri konsiderohet si një themel i të gjitha veprave të mira. Ai e pastron njeriu nga veprat e këqija dhe disi e krijon një lloj shoqërie më të afërt me Allahun. Ndoshta ky është shkaku sepse Muhamedi a.s. aq shumë e përmendte Allahun. Dhikri ja mënjanon negativitetet njeriut dhe e largon atë nga veprat e këqija. Në ajetin kuranor thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ja eyyuhalladhina amanu zkuruhu dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. O ju që keni besuar, përkujtojeni Allahun sa më shpesh dhe lavdrojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Gjithashtu si ibadet tjetër, cilën ne e bëjmë gjatë muajit Ramazanit dhe shpeshtojmë sa më shumë, e i cili na çon në falje dhe në magfiret, padyshim se është edhe sadakatul fitri. Gjatë muajit Ramazanit shohim se disi besimtarët solidarizohen ndërmjet vete duke ndarë nga pasuria e tyre zeqatin e duke ndarë sadakatul fitrin. E padyshim kjo çon në mëshirë të neve besimtarve ndërmjet njëri tjetrit. Kemi ajetin kuranor i cili thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. E në pasuritë tuaja ka edhe për ata të cilët lypin, edhe për ata të cilët nuk lypin. Urtësia e këtij ibadeti është në lidhshmërinë e tij me agjërimin. Dihet se gjatë ditës së agjerimit, padyshim se agjëruesi disi e bën të zbeht, e disi e bën të mangët ditën e tij me vepra të këqija e me fjalë banale. E mu në këtë rast, sadakatul fitri disi i zbut këto mangësi dhe disi i plotson këto vepra të mira. Disi e plotson agjerimin në këto ditë të shenjta të muajit Ramazan. Ashtu siç Muhamedi a.s. ka thënë: unë obligova sadakatul fitrin që juve t'ju pastrojnë nga veprat e këqija e nga fjalët banale dhe gjithashtu t'u amundsoj nevojtarëve ushqimin. Këto ishin disa prej veprave e disa prej ibadeteve cilat me të vërtet neve na çojnë në falje, në magfiret, e cilat ne i veprojmë gjatë muajit Ramazanit. Pas gjithë kësaj që dëgjuam, si mund të bëhet një elaborim dhe një përmbyllje e bukur e kësaj teme, duke shtuar edhe mesazhin për shikuesit? Padyshim se agjëruesi duhet i shfrytëzoj sa më shumë ditët e Ramazanit, duhet ta shfrytëzoj sa më shumë muajin e Ramazanit, duke bërë sa më shumë ibadet, duke falur namaz, duke lexuar Kur'an, duke bërë dhikr, duke dhënë sadaka. Gjithashtu duhet të mënjanoj të gjitha vetit e veta negative, duhet të mënjanoj veprat e këqija, duhet të mënjanoj negativitetin e tij dhe të gjitha ato të cilat bëhen shkas që disi njeriu të privohet nga mirësia e këtij muaji të shenjtë. Gjithsesi njeriu disi duhet të shkoj në hapat e shembullit më të mirë tonit, i cili është Muhamedi a.s. Në qoftë se Muhamedi a.s. gjatë tërë jetës së tij ishte bujar, disi bujaria e tij ende më shumë shtohej në muajin e Ramazanit. Ai në muajin e Ramazanit bënte ende më shumë bamirësi, jepte ende më shumë sadaka. Gjatë muajit të Ramazanit falej ende më shumë. Gjatë muajit të Ramazanit lexonte ende më shumë, bënte dhikr edhe më shumë. Andaj, muaji i Ramazanit me të vërtet është një rast unik, me cilët ne të mënjanojmë veprat e këqija dhe disi të hapim një faqe të re, të largojmë ato të cilat
neve disi na janë shtresuar prej kohësh. Së fundmi, ja vlen vetëm të lutim Allahun, o Allah i plot fuqishëm, na ndihmo që në muajin e Ramazanit ne të gjejmë rrugën të cilën duhet të ndjekim e çfarë duhet të bëjmë që të dalim para teje me sa më pak mëkate. Ju faleminderit e nderuar për këshillat dhe shpjegimet që na e dhat, si dhe juve shikues për durimin që patët. Lutim Allahun xhaleshanuhu të na e pranojë agjerimin dhe të na pranojë ibadetet tona. Deri në takimin ton të radhës,